Pasi kanë shfrytëzuar çdo mënyrë për të emigruar dhe kërkuar azil, deri tek ato më ekstremet, tashmë shqiptarët po ndjekin një formë të re cila po merr përmasa dramatike. Çdo ditë më shumë qindra të mitur të pashoqëruar nga prindrit, po kalojnë kufit për të përfituar strehim të përhershëm në vendet e Bashkimit Evropian, duke përfituar nga mosha. E më pas synimi është tërheqja e prindërve në rastin më të mirë, pa përjashtuar edhe rastet e shfrytëzimit të këtyre fëmijëve. Vetëm në Itali numrimi në renve shqiptar të pashoqëruar nga prindrit shkon në 1217, duke zënë vendin e dytë origjinës pas fëmijëve egjiptian, ose thënë ndryshe fëmijët e pashoqëruar shqiptar në Itali zënë 14.8% të numrit të minorenve që janë të vetëm, të cilët për llogariten në 8207 persona. Vetëm në 7 muajt e parë të këtij viti, kanë shkuar në Itali të pashoqëruar 200 minoren shqiptar të moshës 16 deri në 17 vjeç. Raporti i Ministrisë Italiane të Punës tregon tendencën gjithmonë në rritje të fenomenit, që shihet si një mundësi për shqiptarët pas refuzimit azilit. Nëse në të shkurën fenomeni i largimit të minorenve të pashoqëruar lidhej me zonat veriore, harta gjatë këtij viti është zgjeruar edhe në qarqet e jugut, tregues ky i masivizimit të emigracionit. Autoritetet italiane kanë kërkuar organizatës botërore për të drejtat e njeriut të kryejë hetime familjare për 165 minoren të pashoqëruar kryesisht nga Shqipëria, Kosova, Senegali e Bangladeshi, për të kuptuar më mirë realitetin e prejardhjes së tyre, pasi dyshohet se mund të jenë trafikuar. Shqetësues është fati 84 fëmijëve shqiptar me të cilët autoritetet kanë humbur kontaktet pasi janë larguar nga vendstrehimet. Ekzistojnë të gjitha dyshimet se këta fëmijë mund të shfrytëzohen nga grupimet kriminale.